Kryetari i Kuvendit Zoti Ilir Meta priti në një takim kryetarin e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Zotin Ramush Haradinaj. Gjatë këtij takimi, Zoti Meta dhe Zoti Haradinaj diskutuan rreth zhvillimeve në Kosovë dhe më konkretisht për angazhimet e opozitës në Kosovë. Gjithashtu, u diskutua edhe për marrëdhëniet mes dy vendeve dhe sfidat që e presin Kosovën në proceset integruese. Në fund, Zoti Meta dhe Zoti Haradinaj dha një prononcim të përbashkët për shtyp. Ishte kënaqësi për të takuar sot liderin e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Zotin Haradinaj, dhe për të shkëmbyer me të mendime rreth zhvillimeve në Kosovë, në Shqipëri dhe në rajonin tonë. Njëkohësisht edhe për të njohur edhe më nga afër me angazhimet e opozitës në Kosovë. Ky takim i cili vjen pas vizitës së delegacionit të Parlamentit të Kosovës është në vijim të kontaktit dhe komunikimit ton të vazhdueshëm me të gjithë aktorët dhe faktorët e politikës në Kosovë me qëllim inkurajimin e gjithë atyre proceseve të dialogut brendshëm në radhë parë dhe të bashkëpunimit që ndihmojnë Kosovën drejt procesit të integrimit evropian, por edhe në mbështetje të proceseve më të gjëra rajonale, ku Kosova ka një rol mjaft rëndësishëm për të luajtur dhe ku jam i bindur që edhe opozita në Kosovë ndjen përgjegjësinë e saj për të luajtur këtë rol në mënyrën sa më konstruktive. Faleminderit kryetar, është një nder me u takusat me kryetarin e Parlamentit të Republikës Shqipërisë, mikun tim, Ilir Meta. Është një traditë e komunikimit, çdo herë i shfrytëzojmë këto takime, me komunikuar, me shkëmbyer ide, kuptohet që ne i gëzohemi lidhjeve më të forta mes Kosovës dhe Shqipërisë, ashtu si i gëzohemi lidhjeve më të forta të gjithë shqiptarëve, edhe në këtë vazhë edhe ky takim ka këtë kontribut. Desha t'i pyes lidhur me një shqetësim që është thuajse mbarkombëtar tashmë, migrimi i shqiptarëve të Kosovës. Kosova çdo ditë më pak ka më pak banor. Ndërkohë që vendet e Bashkimit Evropian janë decisive se nuk do të lejojnë azil politik për këtë popullat. Si e shikoni ju, cilat janë motivet, cilat janë shkaqet, si mund të tejkalohet kjo situatë? Si e shikon edhe shteti shqiptar këtë problematikë? Besoj se vështirësitë me cilat ndeshen qytetarët e Kosovës nuk mund të justifikojnë këtë zhvendosje, le të themi më mirë, në mënyrë masive. Vlerësoj se në çdo rast vetmit që përfitojnë janë trafikantët, pasi bëhet fjalë për një biznes të jashtëzakonshëm, i cili po sjell jo vetëm largimin e qytetarëve në mënyrë masive nga Kosova, por edhe po i dëmton ata ekonomikisht në mënyrë mjaft serioze, pasi kanë rënë pre për vlerësimin tim të një rrjeti trafikantësh që përfitojnë shuma marramëndse nga ky manipulim që po bëhet qytetarëve të Kosovës, e të cilët në një kohë shpejt do të jenë detyruar përsëri të kthehen në Kosovë, por pasi të kenë pësuar humbje të rëndësishme dhe zhgënjime të mëdha. Kjo që është e rëndësishme për të dhënë më shumë perspektivë Kosovës, të drejtim natyrisht qeveria ka përgjegjësit kërësore, po besoj se edhe një bashkëpunim dhe një dialog midis qeverisë dhe opozitës për çështjet më të rëndësishme që japin një perspektivë për një jetë më të mirë për qytetarët e Kosovës është e domosdoshme, ashtu sikurse besoj që edhe liberalizimi i vizave për Kosovën do të ndihmonte për të shmangur dhe dekurajuar këtë lloj tundimi, i cili ka dhe arsye psikologjike përveç atyre ekonomike sociale. Është një gjashtu si u tha, dhe të të janë shumë faktor, mirë po kja nuk është një gjahë mirë që ndohë Kosovës, thirja e përsëritet që mos të lëshojmë venin, vërtet që njështë kanë shumë arsye pëse mendojnë me lëshu, po duhet punojmë që t'i gjejmë zgjidhjet në Kosovë.